Andre Krasnishi, to për para, për Kryozion, vjen Qorit shpejt, për devijuar, dhe për mos lejuar topin të vijë tek Leutrem Kryoziu. Asgjë edhe nga ky tjetër rasti i Prishtinës. E një mundësi tjetër për Lapin në krahun e majt. Pikërisht Hyseni, çfarë lëvizje e mirë. Hoti, është aksion i mirë. Gjuajtje! 0-3. Kushtrim Shabani e ka kaluar rjetën me këtë gjuajtje. Për pak sa nuk e pa fare në fakt të portieri Ardit Nika këtë gjuajtje shumë të fortë, njerë kjo aksion në krahun e majtë. Çfarë lëshimi i mirë, pasimi ishte i Januzit, edhe njerë protagonist, dhe këtu shënon kushtrim Shabani. Çfarë aksioni i mirë, pikërisht Shabani lëshoi topin, po priste poshtë Hoti, por vendosi për gjuajtje kushtrim Shabani. Dhe Lapi 0-3 udhëheq në kushtrim, Fadil Vokri.